Hajdutët e Thesareve kanë nxjerrë në dritë një varr antik që mendohet se i përket shekullit të 4-të. Varri ndodhet në parkun antik të Amantjas në Vlorë dhe u zbulua fillimisht nga hajdutët një vit më parë, të cilët arritën të marrin aty sende me vlerë, duke shkaktuar dhe dëmtime. Menjëherë më pas, arkeologët nisën ngërmimet në sajt të një projekti të Institutit të Monumenteve të Kulturës, aty ku tashmë në sajt të këtyre kërkimeve janë gjetur unaza ari, karfica ari, një objekt që mendohet se ka qenë pjesë e kurorës, si dhe monedha të ndryshme argjendi dhe bronzi. Ky si varr përfaqëson një ndër tipet nga më interesantet këtu në nekropolin e Amantjas. Është tipi i varrit rrethor, ka një strukturë rrethore, brenda të cilës ndodhen varret me muratur tulle dhe të mbulura me pllaka shtufi. Ky varr gjen paralele dhe jashtë Ilirisë së Jugut. Dimensionet e tij janë të mëdha, diametri i tij shkon në 10 metra. Ky varr ndoshta daton shekullit 4. Nuk mund të themi saktësi, por ne patëm fatin gjatë ngërmimeve të zbulojmë një inventar relativisht të pasur dhe disa monedha që pas studimit, pas pastrimit do të tregojnë një datim të saktë për këtë varr. Drejtoria rajonale në bashkëpunim me policinë ka ngritur një grup pune për perandalimin e akteve të tilla të ripërsëritura me pasoja për trashëgiminë kulturore. Personat papërgjeshëm më saktë organizuar mirë. Më dhe kjo është një dëmtimi qëllimshëm, qëllimi ka qënë grabitja dhe ka grabitur pjesën më të madhe të vareve, dhe strukturën rrethore dhe strukturën e vetë vareve, cilën janë krye varimet. Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Vlorë, në bashkëpunim me Institutin e Arkeologjisë, i shtoi një monument tjetër parkut të arkeologjisë të Amantjas, dhe ne apelojmë popullsisë lokale që ti mbajnë mbrojtje dhe ti ketë parasysh këto vepra se janë pasuri kombëtare. Si pas specialistëve, mendohet se zona përreth ka shenja të tjera të monumenteve antike, por që nevojiten e ekspedita dhe kërkime për të nxjerrë në pak të vlera. Ka hapja e sipërfaqes përreth u identifikuan edhe varrime të tjera të tipeve të ndryshme. Natyrisht gjithë nekropoli, gjithë ky nekropol që është nekropoli veri lindor i Amantjas, është shumë i pasur dhe ka një domosdoshmëri të madhe për të vazhduar kërkimet këtë detin. Ja mos ta bësh aty fare, vë çik çute matë. Po. Bëra ti, ha.